Të thot, idiote. Pse s'ngjoje, re? Ha? Sa mor kar, thash se s'po ngjoja. O, kar, qa gje? Qefshë. Ej. Shi, thot qenit vetë, është qeni im, o rrot kari, më bëj ko sikur është tu lef qeni jot. Shi, Qeni im është. Ikër kar. Ore, O, ka, ja, qeni im. O, qa pesh takosh Lyke në rrugë? Gjo tash, do të shim byth. Qa bëj unë ty gjej rrugën ty? Mirë, jam me më takuti, pusha, moj! Jam me më takuti, jam me më takuti. O zemra, Pusha, s'do nxjerr jashtë. Jo fol, aj. Për jashtë shpejt kurve vogël. Jo mua. Për jashtë shpejt kurve vogël. Për jashtë, ida dhe. E flasë gre... Jo, se them grez. Tashi, ore. Greza! Gjo tashi. Me takuti, Qa shave mua? Po se je rrot karit, a do zihemi ere për zylyk? Jo, së zihemi. Do zihemi ere mos na çaj karin, do fillojmë të shahemi herë sa të shkoj ora. Në Hajde, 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 shami! Pritër, kar. Kush do filloj pari, unë apo ti? Una! Po, Hajde! Prit. Deri te 10, do fillosh ti, do marosh ti, pastaj do të shaj unë ty. E. Je gati? O Greza, o shiro, o shiri muti, o kari muti, o bismi muti, o shiro, o shir, o kar, o fus karin gojë, o shir. O kar, po mos më shaj erë, o byth shir, dalë erë se jam e nusen këtu, o rrot kari. Ku e ka nuse? Hajde si më tregoj që dorën, vetëm dorën, vetëm dorën. O kar, po mos gënjej shifsha motra, thash kam i shok. Shahet shokun si të nusësh mër byth shir? U martove! A, do ta qish këtë? E u martove tani! A do ta qish këtë apo jo? Ore? E nama! Na, më sa rrot kari, e dashke dhe ty. Nëse ne, o, gruane, të nde japësh ti. Si budallaj. O kar, ngjo tash këtu, je gati po të them dhe herë do O, shaj. që gruan, të nde unë tani. Po jo, ore, rrot kari se s'qihet gruaja shokut, orë byth qir. S'ka bën. O, ti dhe hajde qie. E? A dhe vete. A do ta shi, a do ta shi live? E qie. Qa do bësh pa i shiva live? Dhje qa bëj. Do i bish byth, do fusësh gishtin byth, po i shiva unë këtë live. Jo, Qa do bësh? pori. Mirë tash, a je gati me u shajt herë apo jo? Sa të marrim i çik audiencën, t'ja grabisim këtyre. A je gati me u E mirë. shajt? Je gati. Gati. Po kur them unë tre do fillosh, se ti fillon para kohë i shi motrën. Prit sa E. prit sa shkoj 1000 veta se jam 800, një sekond sa shkoj 1000 veta, do fillosh, do shash e pastaj ç'a do bëjmë? Do marr këtë unë, do i shi live, ti do rish do filmosh, pastaj do i shish ti do filmoj unë. E mirë, hajde. Shi dale. Hajde, gati. Po dale e kar, shkoj 1000 veta se më shme. O kar, o qirë, o qirë muti, vajti kari, o kari muti, plasi kari. Dale kur them unë gati, orë për zëlyk se më rrujt e karin, duroj sekond mër burr. Prit tash, do bëjmë kështu që ta bëjmë me skem që mos e kuptoj O, një herë. ku e ke nusen? Ku e ke nusen, nxire ke nusen në Po, po, fytyrë? jam do mua po do nusen ti, byth qirë. O, do një nusen, pastaj nxjerr ty. Në sa karë, s'di ke ishti. Gjo tash i këtu ore. O, e dua një nuse, pastaj dua ty. Do bëjmë tash që mos ta kuptoj këta që ne po e bëjmë për audiencë, për fan. Do bëjmë tash se kurse kena menjën. Do them unë o Bërzyly ku je, ça bën ti më thuj mu pse ça duhet ty ça bëj unë. Or byth qir muti, do fillojmë kështu i çike, pastaj do fillojmë çami fort. Po që mos ta kuptojnë do që po e bëjmë për skem, okej? E mi, hajde. Hajde, bëjmë sikur po bëjmë muhabete, pastaj fillojmë shahemi. Hajde. O Lyke, ça ke bërë Lyke, si ke qenë? Mirë. Ça bëhet në shtëpia ne? Mirë, shtëpia, mirë. Ku je? Në shtëpi jam. O kar, kur të pysën ku je, thuj ça duhet ty ku jam unë, që të fillojmë zihemi. A, mirë, e mirë. Edhe herë nga para. Ça ke bërë Lyke? Ja, qa do ti? Jo tash i fillim mër burr. Kur të pysën ku je, aty më thuj ti mu ça duhet ty ku jam unë. Edhe E herë. mirë, hajde. Ça ke o Lyke, ça bëhet? Mirë, qa be ja? Që duhet ty? O kar, mos më thuj mu ça duhet ty. O kar, qa duhet ty? O rrot kari, po Qa them bëhet? herë, mos më thuj mu ça duhet ty. Ua tyra, o qiroto! Ma futë direkt për da. O qiroto, o! Por, ku të qish ropti? Dyra! Dil për jashtë po pa të byll. Dil, çoj lokacionin. O dili për jashtë, a vry, hajde, hajde këtu, hajde këtu, u vry, hajde, hajde këtu, hajde! Po ka fut 7 thika fyt, trego ku je. Të hapi lokacionin tash dil me live up. Hapa tani, hapa tani, direkt, ja! Gjok tu o kar, mos qesh, rri serioz kështu. Dil tash ku rri serioz, bashkoj vetllët kështu. Bashkoj kështu vetllët. Ku je po them, dil tash hapi lokacionin. Hapa tani, çoje! E çova, e çoj! Po nuk të erdha, mor. Ja, ja, e çoj tani, ja, ja, na, na e çova, na, na, mere, mere, ja, e çova. E çova. Ma çove lokacionin. E, Bravo, tash i ma e men ça do të bëj unë ty, mor byth shqir muti. Ma e men, do të vi me brazerin tim, mor byth shqir, a një brazerin tim. Këtë e qështë! Ma e Këtë men, brazerin do vi tënd. brazerin Shqiro, ma e men ça do të ka për të bërë. Do shohim. Qa ve? E ke li brazeri im shive ça do të bëj ty. Ta marr tash në telefon direkt. A do kështu E ti? mere! A do- Telefon! Mere me telefon! E e vrava e këtë! Mere telefon! A E do- mere! E mere e vras! E vras! E vras fare! E pres fare! A do shertin, marr sheikun ose ai ta fut karin gojë ty. Mere sheikun! Ai ta fut karin gojë ty, byth. Jo, jo, mas fut karin gojë, e fus vetë karin gojë kë. Ja rri gjoj këtu. Se hap. Ore, ku ke gjetë varsën? E volla komshiut. Qa është ajo, bakër apo alumin? Bakër, bakër. Dal të shoh? Ja. Shia rob, super bakër, a e shet? Sa leke më ka bëjë? Pa leke mora, e vorë. Po like. Ma vorë. Aman tregoj atë historinë se e kam qef kur ke qenë i vogël që të ka picku bletat e kari. Kari, e futa, e futa makinën. Tregoj historinë nga fillimi. E, e futa gresën na makinë, kjo vrima e kyçi, kyçi dje. Dhe stop, e ngri greza, trëk, oh! E pasaj, kërvita unë qake, i këvire kalkanu, e vura kalkan me ora mishi, mishi jo skice, e vura karike, e vu, e vura karike i palartë, se vija dot, e vësja ngritje. E di çka ka bë kari ere, për ju që se dini, që se morët vesh gjuhën e Lykës, a e di çka ka bë? Ka fut karin kur ka qenë pak më shpejt para 2-3 vitesh ka fut karin te makina, në dorez makinës e vrima çelës kishte vrimë futi. Jo bën xheloze ti moj. Futi karin aty ai. Po tash aty kishte zënë blet. Kishte zënë blet. Po ja. Kishte zënë blet grerza. Sa futi kari ky e piskoi blet tani kokë të karit ti. Au, palma ky. Shkoi në frigorifer, mori mishin e mante mishin te kari, s'kiu mishi. E ç'a bëri pastaj? Mori karrige, E moj. në rob shtëpie. Mori karrigen. E futi karrigen këtu. Shkoi në frigorifer, hapi ngrirë, e futi kari në frigorifer ngrirë e rrite këtu. Jo, s'kam bërë zëri. Ç'a ke? Do më gjojë nga bylli? O Greza! Are, Jam i martuar unë. plasi kari mu. Bje ta qim nusen tate. Jo, shi ty, pasaj. A, ri mirë. Ti a doje me qi nusen time? E me shi nusen tënde. Ti e tatën ta qi unë. Jo, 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 mos, mos është e mire. E jote të dhimë s'ka ty e byth shirë mudi, e? Jo, jo, timja e kam e, fëri. Flori, po bjere pra ta qi, se imja është bakër, nuk është flori. Ja, foli, foli nuses time. E kam këtu. Bjeti, oj nuse. O e nderuar. Si je? Ça je, afroje që telefoni se se ngjoj. Çfarë po bën si je? Mirë më ça je duke bo ti. Ja, po rri me Lyke. Ngjoj sekondë, tash se ne kena bëj kompromis. Unë kam një gocë këtu te shtëpia dhe Lykja ka ty, kena bë kompromis. Lykja do qy këtë, unë do të qi ty. Je dakord ti? Mos i thuj. Mos i trego ti e bëthqir, pse i thuj jo jo ti? Do dhimë se ty? E ikë! Mos bëj me ja. Ikë jo të më nusen time. Gjo, unë do e pyes të sy. Po jo të më nusen time. Po kar. U mezi e gjeta, ti do të më Jo, nusen. Do e pyes të sy tat. O qave karin ti? Ore bythqirë, të pyes në sytat. Oj ti goc. Eh. A je dakord me të qi Bërzylyku? Jo. Nuk do kjo. Ti pse i thu nuses tate me hile? Ore na futet robota o kara, çfarë bën që e çu 2000 veta? Na futet robota, çfarë bën? Po, kush është kjo nusja tënde? Fol njerë. O vllai, kjo është i super pidh. A do ta qish apo s'do ta qish? Jo, se qie, jo, qie ti. Po ti, ore do e ndrojmë o rrotkari, ti qi tatën, unë qi timen, i bëjmë ndrres. Jo! Mos! Bje ti qi unë tatën, pra unë them ti qi tatën, unë timen, ai thot jo, bje ta qi unë tatën. Por ça na bët o kara, na futët robota? Ore na futët robota 2600 veta që jeni të bërë. Bëni pak like, bëni pak like, bëni pak like, bëni pak like, herë ta shohim a janë robota këto ça? Ngjo tash këtu, o Lyke. Ngjo tash. Do bëjmë sikur do shahemi, se kena njerëz tash që të rrisim audiencën. Në rregull. E shohim. Po, do bëjmë sikur do shahemi. O kar, ngjo këtu ore. E. Po më shif mua ore me vëmendje. Ashtu, jo, jo si, ore, jo kështu se na fute frikë, më shif me vëmendje, më ngjo kështu me demek. Edhe shiko çfarë do bëjmë, që mos ta kuptojnë këto. Tashi do them unë, o Lyke, çka ke bë ti? A ngjon? Ngjoj. O Lyke, çka ke bë ti? Ti thuj, pse çka duhet ty, çka kam bë? Unë do filloj të të shaj ty, o kar ti fillon më shamu sa të rrisim i çek audiencën, okej? Me Emi. O Lyke! Qa do ti o? Po da, jo direkt, o kar, prit i herë. Bëjmë herë muhabet si fillim, se kupto, kuptohet që po shahemi për audiencë, prit bëjmë herë muhabet. O Lyke, Ah. a më vllai, ç'a bën, si je? Mirë, mirë. Na bësh, ku je? Qa duhet ty, qa bëjmë unë? O kar, mos më thuj mu ç'a duhet ty ere. Po qa duhet ty? O kar, mos më thuj mu O ç'a kar, je vetë kar. Qirë muti! O për qiri muti, o, fuskarin goj, o qiri, fuskarin goj, na, na, na karin goj, o. Ba, Karin goj ti? e ty karin goj, Po pse ere? o qiri. Po ti që ke pederast? Jo, unë fuskarin goj ty. Si që ke pederast? Ai futet shokut karin goj? O, futet shoku, karin goj, e futet. Po? E, futet. Qa thu? O, qa beta TikToku, mbyllet o jo? Jo, jo, po ngjo tash do fusi super pill, thuj super kurv, ngjo do fusi kurve do e propozosh direkt live. Po mos i thuj direkt që do tjera të hëngsha pillin. Prit ta fusi. Dhe mund, e kësha, leshtë e pivit. Duror rrotkari. Priti sekond. Sive, sive, këshë i them. Sekond, sa t'ja marri çik këto tre aviona këtij kushës. O kusho, ku je, o kusho?